E nderuara kryetare e seancës, nderuar deputet, Shqipëria po kalon një nga krizat më të rënda institucionale që nga miratimi i kushtetutës të vitit 1998. Ky është një nga diskutimet më të vështira që kanë mbajtur në këtë sallë të nderuar. Sot duhet të kontestojnë publik dikë me të cilin jam rritur në politik. Dekreti i fundit i presidentit të Republikës nuk mund të konsiderohet një shtyrje zgjedhjesh. Kërkesa për shtyrjen e zgjedhjeve 20 ditë para ditës së shpallur zgjedhjeve është e paprecedentë. Dekreti si i tillë është kërkesë e mirë fillt për të ndaluar procesin zgjedhor të nisur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Përpjekja e presidentit nuk mund të dalë nga konteksti i krizës politike në vend. Ai ka arsyetuar se nuk mund të ketë zgjedhje kur një pjesë e opozitës nuk merr pjesë në të. Politikisht nuk e kontestoj, por juridikisht ky veprim i presidentit do të kishte kuptim po të ndodhte më parë në periudhën e regjistrimit të partive në zgjedhje. Presidenti ka ushtruar një të drejtë të cilën nuk e gjen të shkruajtur në kushtetutë. Çdo votues që ka hedhur votën për djathën politike në Shqipëri ka një ankth që duhet respektuar. Errësira e vërtet nuk është ajo që njohim, por bindja që krijohet se drita nuk do të vijë. Sot pa kush ditë shpjegoj se si mund të plotësojnë kërkesat e përfaqësuesve të opozitës, e cila ka dorëzuar mandatet e përfaqësimit në kuvendin e Shqipërisë. Zgjedhjet lokale 30 qershorit janë një detyrim e jo dëshirë e Partisë Socialiste. Opozita u largua nga kuvendi i Shqipërisë me vendimarrjen e vet. Ajo justifikoi këtë veprim me akuzën e manipulimit të zgjedhjeve politike të vitit 2017, afërsisht 2 vjet pas mbarimit të zgjedhjeve. Opozita kushtëzon negociatën politike me largimin e Partisë Socialiste nga qeverisja e vendit dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Kuptimi i qeverisë tranzitore është dorëzimi i pushtetit në tavolinë. Aktualisht protesta e opozitës jashtë parlamentare është një palë politike që di vetëm çfarë nuk do. Kriza politike nga bojkoti i zgjedhjeve lokale po zhvendosit në të qenit politike në krizë të sistemit. Kriza e krizës politike është se opozita aktualisht ka fokusuar politikën e saj me emrin e Dinamës. Në marrëdhënie me të, opozita ka bërë një gabim. Ky është ndërcimi i tij. Ta trajtosh atë si një politikan të dështuar dhe ta shpallësh se me të nuk hyn në zgjedhje ka një kontradiktë domethënëse. Si rregull, përballë të dështuarit fitojnë zgjedhjet. Politikanët e opozitës nuk janë sot mjaftueshëm me urrëtitjen për Edi Ramën. Problemi qëndron në aftësinë e tij, e cila ja u ktheu dialogun në dobësi. Të nderuar koleg, Shqipëria rrezikon të bjerë në informalitet legal në mungesë të zgjedhjeve. Teknikisht zgjedhjet pa opozitën nuk mund të konsiderohen normale dhe ne rrezikojmë degradim në regjim. Kjo situatë në fakt nuk është produkt, por pasojë e vendimeve të opozitës jashtëkuvendit. Ajo e vlerësoi bojkotin si mekanizëm për të shkuar në zgjedhjet e përgjithshme të parakoshme. Kriza aktuale është pasojë një politike opozitare që vepron sipas parimit, të gjitha ose asgjë. Ky është gabim i rëndë. Arsyetimi se Shqipëria rrezikon një regjim antidemokratik se sot nuk ka funksionale dy gjykatat kryesore të vendit, atë kushtetuese dhe atë të lartë, është e drejtë në atë pjesë që duket. Mungesa e gjykatash kushtetuese dhe asaj të lartë është i përkohshëm. Kjo situatë juridike erdhi nga vullneti i përbashkët i kuvendit të fundit, i cili votoi unanimisht ndryshimet kushtetuese për reformën e drejtësisë. Reforma që prodhua ishte sa strukturore, aq edhe dramatike. Ajo ka dhe do të ketë suportin e fortë të miqve tanë. Të nderuar koleg, Partia Socialiste i duhet të negocojë krizën aktuale edhe me trupën parlamentare që ka hyrë në kuvend nga listat zvendësuese të opozitës. Çdo vendimarrje në një republikë parlamentare duhet të kalojë nga votimi në kuvendin e Shqipërisë. Sot politika në mungesë të gjykatës kushtetuese nuk ka mundësi legale të diskutojë si negociat afatet e kushtetutës së Republikës së Shqipërisë për zgjedhjet. Por ky kuvend e ka të drejtën të ndryshojë kushtetutën, bazuar mbi këtë eksperiencë negative që po ndodh. Grupi opozitës në kuvend duhet respektuar për propozimet e tij për ndryshimin e sistemit elektoral. Pavarësisht se me deputet rinj, ata kanë të drejtë japin historisë së këtij kuvendi, vendimet dhe vlerësimin publik për to. Dekreti i presidentit duhet të regjistruar si një akt jo kushtetues dhe jam pro rezolutës së propozuar për këtë qëllim. Mendoj se presidenti i Republikës ka gabuar. Ai ka krijuar një problem i cili vetëm ka pohuar krizën aktuale, por jo zgjidhjen e saj. Qëndrimi i kuvendit sot ka rëndësi, pasi ne jemi një republikë parlamentare dhe ai është institucioni më i lartë vendimarrës. Ilir Meta është zgjedhur president nga Partia Socialiste. Ai është produkt i ynë. Ky diskutimi sotëm është tregues i përgjegjësisë sonë ndaj publikut dhe vendit. Zgjidhja është tek vajtja e kujtisë, tek kutia e votimit dhe zbatimi i kushtetutës. Nëse opozita do të fitonte tek kutia e votimit të zgjedhjeve lokale, atëherë Partia Socialiste nuk ka pse të qëndrojë më në pushtet. Nga vota erdhëm, nga vota duhet ikim. Ju faleminderit.